Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Pavel Qini, edhe sot jam në rolin e moderatorit. Qofse në treza të para 2 muajve thoshim që ju urojmë se ardhjen e emrit grupit organizator, këtë, domethënë, edhe është mirë për të përmendur që nuk mund ta themi më, se treza si e sot jam mund shihet si produkt i një veprimtarie si kur kolektive studentore me studentëve edhe pedagogëve për më shumë se 2 muaj të fundit, në bashkëpunim me studentët dhe pedagogë nga fakultetet e ndryshme edhe në hapësira të fakulteteve edhe të universiteteve të ndryshme. Kështu që kjo është shenja parë e mirë që jemi një hap për te interesave të para që ishën si të tuash ndoshta të njerëz dëshira një grupi vogël studentësh organizatorë. Kështu dita sotme është manifestimi bashkimit të shumë studentëve dhe pedagogëve nga fakultetet ndryshme dhe universitetet ndryshme publike në Shqipëri, me diskutu idenë e universitetit dhe reformimin e arsimit lartë nga vetë perspektiva jonë si studentëve dhe pedagogëve. Kështu ky takim i sotëm mund të shërbejë edhe si thirrje për bashkim për studentët dhe pedagogët të fakulteteve dhe të universiteteve tjera për të bashkuar me nismën për universitetin. Po ashtu do në falendru gjithë ata qytetarë tjerë që nuk janë pjesë e universitetit si studentë dhe si pedagogë, por që me qëta të nga kanë tjekur edhe nga kanë pështetur vazhdimisht dhe janë përshtuar namën e universitarëve, pra studentëve dhe pedagogëve, me ndërtu një universitet publik që ndoshta kur nuk e kemi pasur. Treza sotme mund të mendohet si duhet kuptohet dhe më thënë si treza 5 në bidhe në universitetin, një projekt që ka njësur prej më shumë se 2 muajsh, dhe si pjesa 3 e trezave me titull reformimin e arsimin e lartë. Programi për ditën e sotme është të bëjmë një lloj rikapitulimi të ligjërimit dhe diskutimit të trezave të mëparshme për universitetin dhe të tentoj të shtyjmë më tej këtë ligjërim që kemi ndërtuar për këto 2 muaj të fundit, me shtru edhe shtratin mbi cilin do vetë vendosemi dhe pa hezituar për asnjë moment të mund të themi se reformimin me të vërtet mund ta bëjmë vetë dhe do ta bëjmë vetë. Çështjet që do të diskutohen për ditën e sotme, të paktën që kanë qenë në plan, janë një kritika gjendjes aktuale të universitetit, si thua kritika e universitetit që kemi aktualisht. Çështja e dytë për të diskutuar është ideja e universitetit dhe raporti i universitetit me shoqërinë, ku kemi llafin për idenë e kulluar të universitetit, nëse mund të ketë një ide të kulluar të universitetit. Çështja e tretë për të diskutuar është reformimi i universiteteve publike dhe indikatorët që duhen përdorur për të bërë një reformim serioz të arsimit lartë në vendin tonë. Edhe çështja e katërt është roli i studentit në universitet nga perspektiva e nismës për universitetin. Do të thënë, roli i këtij modeli të ri, si thua, është universiteti si aktivist, në këtë studentit si aktivist në universitet. Pjesën e parë të diskutimit do të diskutojmë secili nga panelistët të marrë në trajtim njërën prej çështjeve. Për fat keq profesor sot dhe vëthën profesor Volti Rumbullavu që është profesor i ekonomisë nuk është i pranishëm, edhe pse ishte në plan dhe vëthën për të trajtuar çështjen e reformimit universiteteve publike dhe indikatorët që të duaj kjenë parasysh për reformimin e arsimit lartë. Me që të falenderojmë panelistët që janë pranishëm, profesor Visametin Feraj, profesor Alin Qorin edhe Vitorin si student e shkencave politike në fakultetin tonë. Pa mund për komën të ja fillojmë nga qështja parë që kemi menduar të trajtojnë përso, që është kritika gjendjes aktualit të universitetit. Në trezën e dytë mbi idenë e universitetit që kemi organizuar me 17 prill të 2014-ës, arritëm të nxirë një mnëpa nga historia universitetit 3 ide kryesore të ti. Duke marrë parasysh agjencitë dhe aktorët që e kanë themeluar universitetin, thamë se kemi një universitet të universitarve, pra të themeluar nga vetë studiuesit, studentët dhe pedagogët, me synim stabilizimin e dijes dhe prodhimin e të vërtetave shkencore edhe shoqërore. Modeli dytë ose ideja dytë e universitetit është universiteti shtetëror, si një prej institucioneve shoqërore të themeluara nga çdo shtet modern, dhe instrument ideologjik i popullit shteti nga i cili është themeluar. Për shembulli është Universiteti i Tiranës, për shembulli themeluar në 1957 si instrument ideologjik i atij sistemi ekonomiko-politik. Dhe modeli i tretë ose ideja e tretë e universitetit është universiteti privat, që është një lloj sipërmarrje private mes tjerash në një ekonomi lirë tregu.
Ndërkohë që është e lehtë historikisht të bëjmë kritikën rolit të universitetit shtetëror si instrument ideologjik i shtetit para viteve 90, për shembull, sikur ta në Universitetin e Tiranës. Është më vështirë të bëjmë kritikën rolit të universiteteve publike pas viteve 90. Gjatë rrezës së dytë mbi idenë e universitetit dhe ku është trajtuar raporti i universitetit me shoqërinë, është thënë se universiteti sot nuk është se pa detyrë të shërbejë tregut apo një ideologji e caktuar shtetërore, dhe as universitarëve, pra të shërbejë studentëve dhe pedagogëve, por është në një farë mënyrë vetë tregu. Një shembull për këtë, për shembull është edhe draft reforma e publikuar për reformimin e arsimit të lartë, shumë përfolur këtë fundit, e publikuar me 25 prill të këtij viti, e cila sugjeron që universiteti duhet një prej parimeve bazë të draft reformës është që universiteti duhet të ndjekë dhe të përshtatet tregut si në atë çfarë nxjerr, e pashtu edhe në organizimin e tij të brendshëm, ku për shembull draft reforma thotë që universitetet publike mund të kthehen në fondacione dhe SHPK, të drejtuara nga një bord drejtorësh, të cilët do të jenë një drejtor të përgjithshëm që quhen edhe CEO, e që rrjedhë, do më thënë, japi një lojë funksionimi i organizimit brendshëm të universitetit, tamam si një korporat, se një supermarje private. Gjithashtu në të rrezën e dytë është thënë se subjekti ose studenti që prodhon unë sot universiteti është i pa punë, pa besim dhe borxhli, që janë të gjitha do më thënë fenomene të përhapura në shoqërinë shqiptare po edhe botërore sot, cilat për shembull draft reforma që përmendëm i përforcon akoma më shumë kur sugjeron liberalizim tarifas, tarifash ose më saktë rritje tarifash dhe futje në sistemin kredive edhe borxhit studentor. Gjatë rrezës së dytë bashkë është shtruar se ideologjia dhe universiteti sotëm kanë si funksion të prodhojnë pra subjekte pas një funksioni, ose ideologjia sot në kështu funksionon. Është thënë gjatë rrezës së dytë se ideologjia funksionon, si kur thash, pa dhenë funksion të studentët, edhe në qovë se citoj profesor Alindin që ka qenë njëri prej ligjëruesve në atë tryezë, është thënë që sot motoja e sotme është që unë si jam asgjë, unë zbesoj në asgjë dhe rrjedhimisht asgjë nuk do të ndryshoj. Tani, dora këtë parashtim do të thënë të ligjërimit e një lojë rikapitulimit i deve tryezës dytë dhe i denë universitetit, edhe pytja pare përgjithshme që shtrohet është pytja edhe asaj tryezës se kush është roli universitetit si institucion në shoqërinë e sotme. Duke marrë parasysh këtë pyetje, mund të shtrojmë edhe pyetjen tjetër se çfarë raporti ka ndërtuar universiteti aktual që kemi ose koncepti aktual që kemi mbi universitetin me shtetin, tregun edhe universitarët si tre agjenci që janë themeluar historikisht universitetin. Dhe pyetja e fundit, si duhet kuptohet, domethënë ky raport që ka ndërtuar universiteti me këto tre agjent, të cilët kanë një lloj historie me vetë universitetin. Dhe duke marrë pashtu parasysh universitetet aktuale shqiptare, sikur se quhen në ndarje universitete publike dhe private, si duhet ne sot ta kuptojmë ndarjen mes publikes dhe privates? Ma si duhet kuptohet sot dikotomia mes universiteteve publike dhe private, në kushte kur thuhet se po sheshohet kjo lloj ndasie në botë. Për shembull, në draft reformën që prapë e përmenda, thuhet që ndarja mes universiteteve private dhe shtetërore sot në botë po sheshohet si ndasie dhe të gjithë universitetet po cilësohen si shërbime publike e rrjedhimisht universitetet publike. Kjo gjendet për profesor Arlindin për të rrugë. Parë, e përë të rrugë. E parë, e parë. E parë, e parë. Në raportit disë universitetet dhe shoqërisë. Unë nuk do të mbajnë shumë të ideologia, sepse u tha parë parë, do të gjendet një lojë dalimi për proporcionat dhe që të thotë pavë e kam të parë. Në qëpëse e universiteti i vjetër, për që shtetërore, ka në funksion të rëtoj një subjekt caktuar, pra ka në funksion të themi të interpeloj individin, pozitën i subjektit, po që është kërë duke, qyretari i devotshëm, i shtetit, i partijës, misionari i determinizmit të caktuar historik, ideologjia që përcillet sot dhe subjektit që prodhohet sot nga universitetet, shtetërore, private, etj., është subjekti i cili është ndarë, është çarmë në dy aspekte. Në një sipërfaqe, po e quajmë kështu, ligjërimi publik ky edhe mund të jetë disi një lloj
subjekti besimtar, ose më saktë është një lloj subjekti që bën si profesion, sepse të gjitha universitetet e sotme, ndoshta edhe në mënyrën e formimit të pjesës së kurrikulave, duke sikur subjekti hyn është subjekti beson jo të edhe njeriu, integrimi, perëndimi, tregu e çfarë, por ama kushti ose specifika i ideologjisë sotme është që të gjithë dinë që askush nuk e merr seriozisht. Ligjërohet publikisht në emër të këtyre gjërave, pra ligjërohet me në kuptimin edhe nga ata që ligjërohet, nga ata që thuash. Bardhi, thua ligjërimi që kjo nuk është punë për të besuar. Që subjekti sotëm është si përfaqësisht disi besimtar, sa të thua e të rolin e besimtar e ligjërimin publik, por në thuash në privatësinë e tij ose në ndërveprimin e tij me tjerë, një subjekt përfaqësisht cinik, një subjekt i cili është 90% për integrimin e Evropë, pastaj është po ashtu 90% që askush nuk e vret vendin, askush nuk e merr seriozisht të gjithë këtë prallë. Tani, çfarë ndodh me universitetet e sotme? Cili është raporti i tyre me tregun, shtetin e kështu me radhë? Po dua t'i ndaj fillimisht në këto dy universitete. Ky quhet sot publik, që për mendimin tim është një lloj vazhdimësie me inerci e universitetit vjetër, e universitetit shtetëror. Që të thot, është një lloj vazhdimësie e një institucion i cilin kohën e vetë nuk ishte edhe tragjik, po serios, edhe tani dhe themi, është më temë një lloj farse, edhe universiteteve private, të cilat janë jo vetëm pjesë e logjikës investimit, kapitalit e qëllarat, por edhe vetë agjensit mirëfillta, të vashë, trektare. Po nisim me universitetet publike, shtetërore, edhe flasim pak për inercinë e shkuarës. Shikoni, sot universitetet publike diplomojnë njerëz në shumë fusha. Në fusha të cilat janë të rëndësishme në vetë, janë të rëndësishme për një mënyrë të ardhshme zhvillimore të vetë shoqërisë. Kanë qenë dikur po ashtu të rëndësishme, por ama aktualisht askush nuk do të japë përgjigje se çfarë raport kanë konkret njerëzit që ose studentët e themi që diplomohen dhe decakuara me këtë mënyrë të organizimit ekonomisë. Në një mënyrë që mendimi tim është krejt problematike, është zakonisht problematike. Dhe fjalë, universitetet shtetërore diplomojnë studentë në kodiu, në gjitha llojet e inxhinierive. Dikur kjo kishte kuptim. Nesër mund riket sërish kuptim. Sot, në një ekonomi të industrializuar tërësisht, kjo vlen vetëm si lloj inercie të shkuar, domethënë universiteti i Tiranës, universitetet publike, prodhojnë inxhinierë, prodhojnë biolog, kimist, e gjëra sa më fyre. Jo dhe aq se i përshtatet kërkesave të ekonomisë sotme, se ekonomia sotme nuk kërkon punëtor të kualifikuar, por më tepër për një lloj inercie të shkuarës. Pra, edhe një herë, në rastin e të shkuar, kjo kishte kuptim si se brenda një kuadri të tërë marrëdhënie shoqërore, ekonomike e politike, një pjesë e mirë universiteteve shtetërore publike sot duket sikur thjesht vazhdojnë në mënyrë inercike, shpjegim ndjem ashtu, ato që kanë ndodhur diku. Në atë jetë universitetet shtetërore publike duket sikur janë tërësisht pasive në shkuptimin, kuptimin që brenda atyre reflektohen të gjitha problemet shoqërore. Në çdo hall që ekziston në shoqëri, reflektohet universiteti. Nga kujtim korrupsioni, mungesa e dijes kritike, pesimizmi e gjëra të tjera. Gjithçka që ndodh në shoqëri reflektohet në universitete, por ama universitetet kanë humbur aftësinë. Sepse ata kanë pasur kurrë pas asaj. Si logjik do minusa, universitetet kanë humbur aftësinë ose nuk kanë aftësi ti përkufizoj problemin. Pra, roli i universitetit po çu kështu. Mirëfilli publik do të ishte ai që i përkufizon problemet e shoqërisë. Pra e përdor arsyeën në mënyrë kritike, kësisoj që ajo që në shoqëri është në forma që ekziston, në lloj bezdije, në forma të pavetëdijshme, roli i universitetit është pikërisht i ngrenë në stadin e problemeve të universale. Pra, universiteti i sotëm publik, në vend që i përkufizoj problemet shoqërore, thjesht i pson ato, ashtu si kundra ato provohen nga të gjitha ato logjikat e tregut, shtetit, të cilat bashkëndosin në shoqëri. Nga mënyra e organizimit brendshëm. Për mendimin tim, universiteti i tashëm publik është një lloj, si thua, luftë paqe midis dy logjikave, po cilat mund krijojnë një lloj terreni të ri. Në një anë është logjika, po që
e shtetit, logjika e shtetit, autoritare e shtetit. Nga nga tjetër është logjika që e diferencuar e feudalit në shtetit. Pra po të marim një loj analogjie me Francën e para revolucionit francez, kemi shtetit që është mbretja absolut, ashtu si kundër kemi zyrtarë, apo burokracinë universitarit që të themelon një loj shtrese feudale brënda këtë universitetit. Tani, kjo është problem, parma kjo është një mundësi emancipimi. Sepse një loj si në Francën e para revolucionit, kjo logik, po e them, ndërshkytëse midis në njanë shtetit mbretët në anën tjetër burokratëve feudalë universitarë, krijon një do farë hapsire pikërisht për një çarje, që është pikërisht çarja universitare. Pra ne sot jemi këtu disa kolege dhe flasim, ndoshta pikërisht për këtë arsye. Jo dhe aq për heroizmi tonë, mund të jetë kjo. Po për faktin se, si thua, në formësimin e universitetit tashëm shtetëror, ka disa logjika që përballen me njëra tjetrën dhe kjo krijon mundësinë një çarje po që demokratike, emancipuese të universitarit. Nga në tjetër universitetet publike sot një farë kuptimi e pësojnë tregun, dhe i pësojnë gjitha të marrëdhënjet ekonomike jashtë vetes, e reflektojnë atë mënyrë pasive, pa pas mundësi ta transformojnë atë. Çfarë kërkon tregu sot? Sot tregu kërkon të papunë, dhe të universitetet i prodhon të papunë. Do të është iluzion i neoliberalizmit më të keq të mundshëm, që thuhet që papunësia nuk ekziston. Do të për një neoliberal një fill, papunësia nuk ekziston, papunësia është gjithmonë produkt i një punëtori të mbetur apo një punëtori i cili nuk do të bëjë punën e fundit fare, por si thua, ka pretendime më të mëdha dhe pikërisht hendeku i disë punës që ofrohet dhe pretendimi i prodhon papunësi. Ndërkohë që papunësia është strukturore, papunësia është e gjerë, e prodhon pikërisht ky lloj tregu, ky lloj modelimi i tregu të buar, dhe universiteti prodhon papunë, pse jo? Nga tjetër, tregu kërkon punëtor pa kualifikuar. Bukur fort, po ashtu universiteti nuk ka asnjë rol në prodhimin e punëtorëve të pakualifikuar. Tregu nga tjetër kërkon në punës. Por në punës me çfarë aftësish? Me të vetën aftësi për të bindur hierarkisë pushtetore dhe administrative. Dhe universiteti publik prodhon si për punës. Po ashtu, tregu kërkon pak punëtorë të kualifikuar. Ca ekonomistë, ca përderi, juristë, avokate, kështë mëra, dhe prapë se prapë, universiteti prodhon një shka për. Nga në tjetër, universiteti publik, ose shtetërorë, ka një shëtë përfiton, ose shosë. Êshtë shprejë se da edhe një shka që në bëjqyë kapitali simbolik, që vjen nga shkuar. Pra, pse sot universitetet shtetërorë merë në seriosisht? Pavarësisht probleme e të. Këmë jenë ndoshtë atë e si loj inercije për të shkuarës. Pa pra që shkuarës për shumë shumë dramatike të universitetetve si produse kuadrës edhe si produse të një ideologjie dhe subjekteve të atë caktura ideologjike. Dhe po ashtu, universitetet publike përfitojnë nga faktin që studentët, për studentët një diplom, është ende një loj kapitali simbolik, është ende një loj mushurimi, apo shprese e patët për transformimin e jetës tyre pavarësisht nga kushtet reale. Në rast të shkojmë pak të subjekti i dytë, më falni, të institucioni i dytë që janë edhe më zhurë më dhate e këture kohë, universitetet private, atër këtu në gjika është e një agjensie të mirë fillë tregtare. Që në do të thotë se i shërbej tregu? Po do të thotë që tregu është një përputimin në shërbim dhe shërbim. Universitetet private janë korporate, janë struktura të cila investojnë kapital, kërkojnë dhe themi që kapitalit të uretë të shtritën nga po, dhe të prodhojnë fitim. Tani, ndryshën nga, ose para se shkojnë nga raporti për universitetet e shtetë, do të themi shkallë, në fundja pëse lullëzojnë universitetet private si forma caktuar të investimit kapitalit në Shqipëri. Do shumë dhe t'ket një logjie ekonomike. Do dhe më frasme në qësë më kanë 100 lek për t'i investuar, që t'i investoj në universitet privat dhe nësi investoj një fabrikë. U besu nuk kanë një logjie ekonomike. E para është, t'i investosh fabrikë, duhet kapital më i mamë. Të investosh universitet, duhet kapital më i mamë. T'i investosh universitetet cilat nuk kanë prerje e shtu për shkencave, naturore, egzakte,
kërkon edhe unë kapital. Më shikon universitetet private, investohet aty ku duhet investuar vetëm për godinën, paga pedagogësh, edhe asnjë tjetër. Pra, kapitali është më lehtësisht i transferueshëm pikërisht në këto forma të prodhimit fiktiv. Po nga ana tjetër, ndryshe nga pretendimi neoliberal për cilin tregu duhet të lënë lirë edhe investitorët privat duhet të lënë lirë. Dhe ata vetë do ta ekuilibrojnë çështjen. Edhe përvoja ndërkombëtare, po me gjitha përvoja shqiptare tregon që raporti midis shtetit edhe tregu është një raport simbioze, ku shteti i shërben tregu, ose më saktë shteti shërben këtyre agjencive tregtare. Le të marrim përsëri rastin e universiteteve private. Në fillimet e tyre, shteti avantazhon në emër të ideologjisë së mbështetjes biznesit. Që thotë me fjala shteti jep me qira ambiente publike, me qira mjaft mira mjedise publike. Po jo vetëm kaq, shteti nxit kërkesën për diplomë. Dhe mund marrim disa raste. E para, po të marrim vendimet e disa vizave të shkuara të qeverisë shqiptare. Kemi herë pasherë vendime të tipit. Çdo infermier në shkollë mes në profesionale të kushtë, pavarësisht se mund të ketë 30 vite punë, duhet të marrë një diplomë universitare. Dhe kjo mbi një herë krijon një kërkesë jashtëzakonshme për diplomë. Nuk krijon kërkesë ndije se një infermier në përvojë 30 vjeçare nuk ka ç'të profesionalizohet më në infermieri. Ama krijon një kërkesë më për diplomë, të cilat e kanë, thosh, cilat universitetet tashmë publike kanë pamundur të ta është për ta përballuar. Merr një rast të mësuesit. Një mësues po ashtu me 30 vjet përvojë mësimore, i kërkohet një moment caktuar për të marrë atë punë që ka. I kërkohet bëj një master. Dhe po ashtu kjo nxit kërkesën për diploma mbi të gjitha në universitetet e private. Marr një rast tjetër. Punojët e administratës shtetërore para disa viteve u premtohet rritje rroge për 100.000 lekë në muaj. Në rast se bëj master. Edhe kjo është përsëri një mënyrë për ta, si thua, kanalizuar rrjedhën e kërkesës për diploma, edhe drejt universiteteve private. Dhe e fundit fare, tani më që është ngopur gjithë kjo kërkesë për diploma, pra akti i fundit i qeverisë shqiptare ose qeverive shqiptare është që fondet publike t'i orientojnë pjesërisht drejt universiteteve private. Pra, gjatë gjithë kësaj dekade ne kemi një proces të tërë të shërbimit të shtetit ndaj rritjes, fuqizimit dhe ekspansionit të universiteteve private. Nuk e di nëse duhet të folë tani për këtë raportin midis publikes, privates, apo lëmë për momentin. Nëse ke... Do shtë më të jetë në observu gjatë pjesës diskutimit. Okay. Pas kësaj panorame gjendjes aktuale si të pasë në Universitetin Shqipëri patëm për dekadën e fundit, si ku tha profesora Lindi, mund të kalëm tek qeshtja dytë e cila merët për specifikisht jo me këtë, si të pasë Universitetin partikular, shqiptar, të kësaj historie, të kësaj periudës historike tonën në cilën përjetojmë, por mund të abemi tentativ që të meremi me idejnë e kuluar të universitetit, një pjesë a ligjimit e cila i drejtojë profesorës Samedinit edhe që do të bëjë shkurtimirë si kur edhe me parë një rikapitullim të ideve kërësore që kanë dhenë që atë situresës parë një ide në universitetin ku ka qenë profesorës Samedinit bashkë me profesorës Gjesi të tuar në panel e po ashtu në një lojë si tush përbalje me një tribun të organizuar në djetor të vitit 2011 në bibliotekën kombëtare në Prishtinë nga Orkestra Azizi. Dhe tek tribuna ideja universitetit që ka qenë me të njëjtin emër me 19 dhjetor 2011-s në Prishtinë, Orkestra Azizi thotë se universiteti mund të kuptohet si një tentativë dijes për të marrë me veten e vetë, si një tentativë dijes me stabilizu veten në një hapësirë të ndarë nga shoqëria, si thua në një hapësirë me një tërheqje minimale nga shoqëria në mënyrë që të ketë mundësin që të reflektojnë bi shëqërinë si të tërë. Ndërko, që është deri diku një lojë për kufizimi, do shta modest, pak të njërë si e parashtrova unë.
Ndërkohë, gjatë rrezës parë mbi dhe në universitetit, të organizuar të këtë fakulteti, të këtë fakulteti shkencave sociale me 3 prill të këti viti, profesori Hiss Hoxha pasi e mërtoj universitetin si simptoma stabilitetit dies, në kuptimin si ndërtrallat hapsira dhe momente njëtë ku njëri u mund të thoj me siguri se e di diçka, vazhdoj vita theksin të këtë universiteti si ngjarja që shkaktojnë progres në shoqëri dhe në shtet. Do me thëmë si gjarja që shkakton ndryshime dhe progres në gjendjen e gjërave jashtë. Do me thëmë, ka universitet, pra aq kohë sa universiteti shkakton pra progres në shoqërinë jashtë. Dhe në kushtet shqiptare, në rrezën e parë, u konstatua se universiteti aktualisht vetëm e reflekton shoqërinë brenda tij dhe nuk ka asnjë efekt në të sot. Tek e njëjta rrezë me profesor Elvisin, sikur tam profesor Samedini shtoi edhe tha se universiteti duhet kuptohet si një rezistencë e vazhdueshme universalit ndaj partikularit. Pra universiteti duhet të kuptohet si banesa universalit përkundër këtyre shqetësimeve biologjike, private, njeriut në përditshmërinë e tij. Tani pyetja që shtrohet është se rezistenca universalit ndaj partikularit anon më shumë drejt stabilitetit dijes apo drejt ndryshimit të shoqërisë. Pyetja që rrjedhimi është vjen nga kjo që është si thush kritik ndaj pyetjes është se a ka vend për një ndarje të tillë mes ka ndonjë dikotomi të papërbashkueshme si thuash mes stabilitetit dijes dhe edhe si kësaj detyre si thuash të universitetit për ta ndryshuar shoqërinë jashtë tij. Dhe kjo ka bëjë më shumë me vetë pozicionimin kur e mendon edhe në terma strategjik të universitetit në raport me shoqërinë. Dhe me thënë ashtë pozicionimi universitetit në gjendje mbrojtje nga shoqëria në një hapsirë të tërhequr, në tentativë me ushqut nga ky partikularitet i Shqipërisë të 2014-ës, nga ky produkt i një konteksti të caktuar, apo është universiteti në gjendje sulmi si thuash, vazhdimisht për ta ndryshuar shoqërinë pjesë e cilës është. Dhe pyetja fundit është se në kushtet aktuale të universiteteve shqiptare, kush mendoni se mund të jenë disa hapa konkret që mund të merren për reformimin e universiteteve aktuale që kemi, për t'i drejtuar ato pra sa mund të jetë mundur ka kjo ideja e kulluar të universitetit. Përpesën, qoftë përpiqëm ja që duke sinuar të me të patë në sinirë. Por që të duke përpiku të atë të përgojnë pak të ajden e partikular për universitetin si universat, që përqyqëm disa prekyte që shkruve, do shka jo në njërë ka që disë të nëmarë. Do në ideja ime është kjo fjesht dhe fjallë është që universiteti duhet kjetë i përshkuar nga universalit. Kur flasë për universalit, kam parasysh në cilëme të ndryshme, mund kjetë ideja të atoni, forma Aristotelit, vëmeti përgjithë, forma më të mesme, si vëmeti përgjithë që mirësojt, ose forma edhe më, të dopta si që është interesi që është rore mira për bashkët e shumërat. Të gjitha të lojtë të forur e që të përshia nga te që e quen universal. Tani problemi është nëse universali është pike nga shëshërija, të më të filloj universiteti, apo është rëndi ku matit e përdojnë qarit. E mendimi im është se dialektika me disë universalit të partikularit nuk mund tjetë kur x-e njëri nga tjetëri, por ma t'i është një rezistencë reciproke e përheshë. Do ma me kuptimin se nuk mundet të mos ketë një farë tensionin i diskyre për të jenë veqë. Do ma thamë, në të gjitha këto forma e mërtime që i përmenda, është thënë, kur është folur për idejt nga Platoni, është thënë se gjithë qka sfinohë të jetë si pas idejës. Dhe kjo jo psikologikisht, po dhe përqenjit pa psikologi.
Edhe rrimet synojt kjenë të përkryrë, edhe janë vetëm rrëthanat që e dëmëtoj dhe thajnë ose kungesa ujtë të tjera tjera. Por edhe një femë të të shionë të tjetë si pas idealit të femës vetë. Edhe një përkos të do të tjetë përkos ideal, edhe një njëri të do të tjetë si pas, si që qujnë psikologët, ego idealit. Idealit se si do të shionë të mëqenë. Ajo, këtu e ka për institucionin teleologjisë që përshkon gjithçka, pra se gjithçka synon drejt finalizimit të plotë të vetës, e kjo plotësi e vetës është ajo si thuhet që mund ta quajmë ide formative. Pra, ka një ide të Platonit që ideja jo është konkrete, e jo është partikulare për të shkuar drejt saj, por nga ana tjetër partikularja thash i bën një farë rezistencë. Pas kush më mirë se këtë nuk e ka thënë në rastin e Aristotelit, që forma është ajo ideale, thash, por që hall gjithmonë rezistencë nga lëndë. Jo çdo formë i shkon çdo lëndë. Lëndë mund të sibilë të formës. Kështu që edhe partikularja i bën rezistencë formës, nikosisht forma përpiqet ta trajtojë sipas vetës lëndë. Doan kjo dialektikë kur flitet për universalin dhe partikularin, është e njohur për këtë do që flet për marrëdhënien universal partikular, dhe si të tilla unë nuk shoh të pasur këto një filozofi përveç degradimeve të tyre që përpiqen të shkusin nga njëra tjetra dhe të thonë se kush merret me universalin do të shkutet nga çdo pjesëmarrje në praktika e përditshme, ashtu si më thuhet që ai që me është gabruar në praktikat e përditshme, nuk ka ndonjë raport me universalin, sepse ka një raport të tillë, vetëm se mund ta ketë pa vetëdijshëm dhe shkandalës. Tua, me këtë kuptim, edhe dy opcionet që përmend Elisi Dorgescu nuk i shohë në një konflikt, përkundra si edhe në qoftë se ka një tërheqje të përkohshme për të marrë me dijen në vetvetes, kush ose dija me vetvetën, nuk i shpëton ti tensionin me partikular. Unë mund ta përmend për shumë një rast të tij. Në qoftë se jam matematikan, do më intrigoj thjesht për hir të sfidës që më bën një teorem ende e pazgjidhur, mund të mos kem personalisht asnjë merak për praktikën. Si tush e ndjej vetëm provokuar një lloj sintemi nga përgura për ta sulmuar këtë teori. E me gjithatë në qoftë sa arrish ka të qirë, kjo të qirje pashmangshëm do të ristrukturoj jo vetëm dijen, po edhe të mëri praktikash qoftë në ato teknike, teknologjike, të vëzhgimit astronomik, apo e tjerë tjerë, sepse pa tjetër do të kemi rjedhojt të cilën praktika shumë shpejt do të ka për të shënuar progresin kur e vë theksin e bisin. Kështu që në këtë kuptim, unë nuk shoh të një tension, shoh vetëm një mënyrë se si mundëm vetëdijshëm këtë tension të artikulojmë dhe pastaj edhe të përpiqem të drejtojmë. Prandaj, kur flas për universalin, pra kam parasysh këto, e por vim, domethënë kjo ikje nga realiteti që e na e kujton, pa Borgesin në fjalimin e tij, mua më kujton një mendim të Heideggerit që njeriu që mund ta sjell progresin është vetëm ai që përkohësisht të vajzohet nga përfshirja në praktikat të përditshmërisë. Do më një farë kuptimi një huaj që rinthehet në shtëpi. Në qoftë se përfshihemi dhe mbetemi të përfshirë tërë ditën në praktikat dhe suksesin tonë në këto praktika duke u dalluar dhe shquar aty se sa të shtatë jemi në menaxhimin e përditshmërive tona, ky nuk është ai si thush agenti ose veprusi që e ndryshon shoqërinë ose e bën të ndryshojë shoqërinë, sepse ai i është nënshtruar tashmë përditshmëritë, norma praktike dhe është njëri normal, ndërkohë që ndoshta shoqërinë e arrin të qojnë për para të sfiduarit prej shoqërisë, të cilët e sfidojnë shoqërinë duke u shkutur prej saj në rolin që unë i them nga njerë sociopat, në spital të bisit,
prirëti, do të thësht, idiot, ai që i kundërvijet shëqërisë kohës e ti me emër kemi ideje më të përparuar, e që më rrallë, pra nuk të kuptim, ndoshta, ajo që për njëriu e thot Heidegger se vetëm po të shkutë nga kjo përgjithshmëri, po të guajsohet një herë dhe të rikthehet prapë mund të sjellë një përmirësim të saj, në mënyrën e vetë mund të bëjë një universitet i atij lloji që edhe kanë të shkutër përkohësisht të guajsohet nga përpjekja urgjente dhe me një herëshme për ndryshimin e realitetit në mënyrë që të rikthehet dhe të ndryshuar. Kuptohet se kjo dialektik, si thush, mund të shihet në nivelin nga më të ndryshmet, e po të marim atë vullneti përgjithshëm interes shoqërore mirë përbashkët, atëherë them se është detyrë e qeverisjes, e shtetit, që autorizohet për përfaqësuar interesin e përgjithshëm, si do që partikulohet sa i ka qesit, dhe për të mos e lëmë fatin e si universali, pa që ofë dhe në këtë nivel të vëndet për që ishëm të ishë që ishë njësë për bashkë tjera, jashtë aktorit dhe tuksit që i përket, që është shtetit dhe që rrisën e shtetit dhe të popullësisë që e të qenë. Pra ndaj disa aspekte të këti misioni duhet t'i marrë përsi për qeveria dhe nuk mund të zhvishet nga ajo që ka është detyrë parësore e saj. Pra në qofë se vim të unë vi prandaj të kiteja universitet edhe nga një koncept për njëriu kuptohet si i lindur privat, borxhes, tregtar, mund t'a quajmë çka tuash, me, por me dispozitivet, të mund prirë të dhëna natyrshë, si veti që prirë të veprojë, për qenje njërzore, shëshërore, politike, e këto prirje duhet të zhvillohet. Nuk duket se arritë finalitetin e vetë pa një farë veprimin dërë shëshërore për të gjërë. Edhe po të marrë në nivelin e qetjeve, empirike duket se njëriu po të linjë vetëm sa po linjë, nuk arrin të zhvilloj predispozita që i ka si qeni njërëzore dhe mbetët vetër në predispozita si qeni e tjera në qala. Kështu që në këte kuptim është detyrë e shëqëris dhe njerëzve dhe i njërën tjetit për zhvilluar këto fakultete predispozita ose aftësi që janë karakteristike për njëriu, po që nuk realizohen dhe të vetim. Kjo është edhe puna universitetit të zhvilloj së tush fakultetet njërzore e jo vetëm tim pre si të rrugësh aftësi e pasaj që është karakteristike e përbashkët në qitë qenje të qalla e jo kish për njëri. Mund të shofim të ashtë edhe si tension me liberalizmin politik dhe liberalizmin ekonomik ose filozofisë liberale për njëriu dhe doktrinave të tregut, se stane filozofi të tregut, du të temë se kjo e përshkon gjithë qka, ma djela to që duket se janë pra njëra tjetës. Me gjithë se praktikisht duket si për liberalizmi politik dhe ekonomia tregut kanë ethos bashku, filozofikisht, në themel, në parim, ato janë në konflikt njëra me tjetën. Do më thonë, filozofia liberale, feminizmi, gjithë ato që u kryuën për njeriu, të drejtat e njeriu, njerëzore, në sensi, humanizmi, këto, e ka ndonë se eksit të karakteri i lirë, shoqëror, politik, e tira tira i individit njerëzore. Dhe përpiqen të realizoj. Tren u këtë është logjika e kundërt. Është logjika më shtetë në atë instinktin e privatit, nuk ka filozof modern, përshirë dhe hoqësin vetë që nuk e di se tregu është i mundshëm vetëm në një shoqëri të ndërtuar politikisht. Në ndryshë ka këmbime, gabitjes, ka kontratë, tjera tjera, një gjendje natyrore, mund të ketë këmbime, ose quhet as treg.
tregu mund të ekzistoj vetëm pasi ekziston rregullimi institucional, politik, shoqëror i shoqërisë. Kështu që është tregu që vjen i dytë pas njeriu të shoqërisë të politikës, por tregu duke qenë i bazuar në instinktin e njeriu, nga një herë e bart në vetë të forcën e natyrës. Dhe ju dini që forcat e natyrës nga një herë kalojnë shoqërisë. Një tërmet, një tsunami, të tjera, tjera janë vërtet forca madhore. Tregu nga një herë, tregu si kush të nëmëllot me ste forcë natyrore, dhe të një farë kuptimi ka për shtetë në një fuqie natyrore, që përbiqet, pastaj të glabri, të glabroj, atë që e bën të mundshëm. Tregu në një farë kuptimi përpiqet të hajë prindërit e vet, është të kundër sa e babai që hante fëmijët, si që u thaj? A? Në mitologi në kërte? Ok, do më thëmë, të kuptim, tregu është atë që ka ngopëshëm, sa që prindërit e ka të hajë jetën e vet, do më thëmë. Prirja natyrore dhe njësitë të tregu qojnë drejt krijimit të monopoleve dhe bytjes së tregut. Pra është aq më kot sa hanë jo vetëm prindrit e vetë, po pastaj edhe vetën e vetë. Dhe në këtë kuptim, rregullimi institucional ndalon monopolin. Pra, po ta marrim nga pikpamja e rolit që ka ai interesi i përgjithshëm, momenti i përgjithshëm i mirë për bashkët, ne shohim se marrëdhënia është pak a shumë e tillë. Prioritet për parësi ka ana shoqërore, njerëzore, politike, edhe madje në ideologjinë liberale. Prandaj është edhe ideologjia liberale që disa fakultete të njeriu ose profesione i përjashton nga universiteti. Për shembull, është nga pikpamja thjesht të tregut, kuptohet që ka kërkesë për transitant. Qofshin veshka, vesh, zemra, apo qitë qka tjetër, ka edhe kërkes, edhe oferë për në vëndë, por gjuhetia njerëzë në përlentina ose rrumë për t'ju marë organët që tjekë të ati që ka aparat, është entaluar dhe qurë të kërë. Pra janë të qita të përjashtuar edhe nga ideologjia liberale, të qita to kërkesa dhe oferta që konsideronë si kritikë. Shtu që edhe pse në strajkë mund të ketë shumë kërkesë, për të zamë grafitës bankash. Asë një universitet sot nuk ka marë për cifër të zhvilloj fakultetet e grafitësve të bankave dhe të prodhoj profesionist për tret për grafitur bankave. Sepse grafitja quhet kredit. Por nga pikpamja e tretut nuk ka pëse përjashtot. Asë gjëtia njerës të për pjesë të mbimi, asë ndërtimi i fermave ku njerës të shkojnë dhe bindin foshtis që merën organet për transitant, as grabitës bankash, as vrasës profesionist, ku këto vrasës profesionist në i fakultimi i prodohë shtetit, prodohë në shtrit, po edhe ajo është i regulluar me liqë, në mëndon që ata të profesionalisohën për vrarë. Pra e kemi fjallën që me qizë të shkunë në shto filozofi dhe në ideologi, prija e tregu qizë të si për të labruar qizë shka tjetër është shumë në madhë dhe kjo është taj predominim si trush i partikularizmi të interesave të veçanta nga pishtasore të mjërës për bakë universalit dhe si që shini, universalit dhe partikular janë një ndeshje të përhershme. Në qofë se shteti pas të adhim të nështrohet tregët dhe të petë me ti, kjo është ajë që unë quaj së si ku shteti skandalat, ma shteti që skandalë si pas esenës të vetë, sëpse shteti është si pas esenës të vetë për përfraksonë universalit dhe përpichet ta realizoj atë për valë rezistencës partikularë të armur nga interesat dhe instinkte partikularë të njëri. Në këte kuptim atëherë, në shtrimin taj i universitetit zaj tregut, është ky skandal i glabrimit të universales, të njërzorës, të shëshërorës, të politikës, nga partikularë, nga tregut, ose mund të temi lirsh edhe nga instinkti, do të diri të glabrimin nga kriminalit. Edhe sot endë ka një farë shpresë të ikë të saj, dhe disa gjëra endë konsiderohen krim edhe në shëqim të orë bashkohore, por do shta
në qofë se nuk mobilizohemi dhe të vinë të emergjenca që dhe teksin e krisë për të arruetur të universat, atëherë, vërtit, kriminalja do të kohët që e zakonshme dhe në të të mendojmë atë se është gjendja e lirë njërë të tregë. Pra ta e ka një mori aktivitetës në cila shtetë hynë, e këtu përfshinët edhe rrujtja universitetet nga labërinjë për i tregë. Si gjive që ta njësë kam kohë, kam se 20 minuta kohë, ka dhe, unë propozoj vetëm në vija të trasha, pra që të kemi ndoshta një institucion ku dhja merët me vetë vetën si shtotë orgesti, ku dhja e nuk e stabilizon vetën, për kundër të vjena të për ta destabilizu vetën dhe për të marrë në sfida të dhjes dhe me emergjensën që e të këtë dhe visë që ta njerës të dhe që kjo universitet si të thush duke definuar problemet po dhe të nëmësire të shtotë të akademikit të jetë me veprimin e vetë për nga kjo pozicion universal. Unë të tijë që nuk jam kundër tregu që e sa së kam një ekonomikë për numër alternative, por tregu atërë dhe të realizohet nga shkolla të arta profesionale, që ka mund të quen, të cilat që sësi nuk duhet me nga shpëmëndjes së përshkimit nga lëndë ose kurikula që e pajisin me një farë universalit. Nga nga tjetër, ka disa mirë që mirë film mund të quen në interes që qërisë mire për bashket, por për të cilat, ndryshet nga fyrës, banka, shëtjera, ndoshta nuk ka treg të mirë firë. Nuk ka asë një profesion që nuk gjenë në tisa vandë punë dhe për cilat të ka treg, por janë njësa profesione që nuk e ka në qëllim shqitblerjen e produktit të vetë. Po fëthejmë që të zonë arkeologjia. Vështirë që arkeologët të zbulojnë artefakte antike me qëllim që t'i shtesin në pasurën të e në zakonisht grabicit e varro dhe që u t'krimë. Pra, aktiviteti është i një lojt, të dy palët shkojnë të zbulojnë artefakte të vjetra, por qëllimi i parit është tregtimi i tyre, qëllimi i dytit është dhënia shoqërisë e një materiali për cilët ka nevojë. Zorë të ketë në një institucion që merë në pun një shkrimtar, vetëm se shkrimtar. To se laj mund qejtë mund për një redaktim ose korektim të tërë, për jesë shkrimtar. Më qëtë një shoqëri pa shkrimtar dhe ishte e mirë. Edhe se s'ka tregë dhe vëndë të punë për tërë. Kjo nuk të thotë pra se duhet nga lojë për shkrimtari, se nuk të përko tregë arkeologjinë, sepse nuk zbulohet për tregë. Një loj mund tjetë edhe shumë tegë të tjera, dhe mati qdo tegë i ka këto dy aspekt. Ta tha, mund të ketë një fakultet në universitet, ingjeniri, ndërtimi ose arkitekturë, i cili mund të merret me sfidat e ndërtimit, dhe e duke pa funksisht të logaritje të vektorëve të fuqë të dëvisjes, të fuqisë, të tjera tjera, do shta përfunduar një ndërtim arkitekturor që nuk nga mërëndja se rejnë në kanë, por që mund të arritë. A fuqisht mund të ketë një shkollë të darë të ingjenierëve të ndërtimit, të teknikëve të ndërtimit, të tjera tjera. Ndo shta ky loj arkitekti që merët, ose inqtire ndërtimi që merët në logaritje matematike, fizike, tjera, tjera, për ta ndryshua arkitekturën bashkohore, mund të mosketë shumë tregu nevojë për ta. Por janë ta që e ka zhjela të progresë të shëshritë, nga një kërëpërgohën ndërtime sot që shumë në të ndërshë në ekspertë, ose duke në duke në qëtisti që ndërojë në këmë, e këshumë rratë. Pra, shto profesion ka një aspekt të tilë, kush që mund t'i dedikohet më shumë një aspektit pothejnit universal dhe një aspektit cili mund shkoj të punësohet në baj familje, të qejtë punë dhe më këte naturisht të kontribonat për shëshpinësë, të shëshpinë e ka në vëllë për në punës, për inqinjere dhe për t'i punë që më nabë. Pra në këte punëtim unë themë se ndoshta duhet marë për sipër nga e që është ngarkuar për të mirën e përbashket nga qeveria dhe nga qytetarët, të mos të harrojnë kur, sepse mund të tegë qeveria të mos të pëjë këte ministrët mos të marrë këte projekt komisionë për së pajtëte, por nëse cili në një kuptim klasik, së më për qenë klasikja më shumë se e vashmja, të gjithë qytetarët janë zyrtarë të shtetit. Të gjithë ne duhet të avrasim me në një përte, dhe ta në shokëm, dhe të mos të rinjë vetëm qeveria të mos të bëjë këte, ose qeveria të bëjë këte, dhe në prejsim që të bëjë.
misioni nuk mbaron, kaq, por të gjithë ne, në këto aktivitete, janë një nga këto forma, për në këtë, për diskutuar, për të mirë të përbashkët, pra ndaj, përgëzoj ju dhe vetën, për të për të angashim, po që vetëm në sajtë të ti angashimi, ndoshta arrim që partikularën që për në pytë, të arrim të strukturoj ashtu që të jetë, se të njerë më njërë thonë. Kjo do ishte figura e dytë e universitetit, një universitet i cili është tipik shtetëror.
Do gjendja në cilën ne jemi është private, kjo do ishte figura e parë. Gjendja e dytë është shtetërore. Po ekziston një universitet tjetër i cili mund të përgjigjet figurës, që janë dinë që është i përgjigjet gjithë dëshirave të fshehura të subjektit që filozofon, që është ky universal i përshkon në universitetin, që mund të ishte qoftë ideja, ideja është partikulare, si dimi shumë i këndshëm, që më nga të në Aristoteli, po shkerë zërmonisht mobilusus për Aristoteli, dhe që bënë që në fakt ne të kuptojmë që universitetin në këtë sekund, në trevat shqiptare, ndoshta në të gjithë planetin, ekziston vetëm në formën e kësaj procedure të qenit bashkë që shumësa. Sepse këtu po zhduken të gjithë limitet. Kur ti thua profesori sa me tim, profesori e pisi, profesori e pisi, profesori e lini, mua më shqetson këtu, se vetëm këtu nuk ka më asë një lojnë dalje, nuk, tu nuk ka më diktim të një që. Ajo që më shqetson, që kualifikoj për kërish kjo eksistenë salë, të ishte që studentë të mreni në shënime sa më shumë, dhe unë insistoj të tërë, sepse marja shënime nga studenti sa më shumë është vënë e ndyshime pedagogu. Pedagogu gjithmonë do bëjnë gafë. Nuk është çështë që më bëri. E parë. E dyta punës do thon dy fraza të cilat bëjnë problemin një atë. Dhe studenti mund çfarë mund bëj? Mund të gjej problemin dhe prodhoj efekte diskursive të tjera që sipër. Kjo do ishte figura e universitetit. Studenti është ngjarja frazike e gabimit profesorit. Këtë që nuk e ka as figura e universitetit klasik ose modern, në fakt është figura e universitetit modern. Ose ka as pak universitetin shtetëror, i cili dje do të japi me kaq pikatore, PowerPoint, do shkërder në forma bazike të dijes për të thënë ti o studenti kaq idiot, në fakt, si pas në mëzimi ti, je kaq debil, sa shteti do të gjithë forma të regjistrimit tonë të lotejshëm në racë njërzorë. Dhe këto janë zbutjet në cilat ne përballë cilave ne gjendemi dhe duke u nisur nga kjo figurë tretë, që është figura e diferencës, si provojmë një lloj konservatizmi, unë e mbaj të erën e parë dhe them, unë dhe ju sa e mbaj shumë kollaj të tezë, të temën, të peshën lidhe dhe orgjesti i ri në Francë rap, do më mund të mbaj pikërisht një aspekt tjetër që është aspekti provimi diferencës, do më diferencë kundër dialektikës. Këtu jemi të diferenca, nuk jemi të dialektikë. Dhe presin të tërë që të provojnë kaq shumë subjekte diskursive, diferente, sa mos ketë shtetë të angazhojë një diskur për mbledhës, dhe do jeti vetëm një universal që do paraqitet në një tërësi singularësh. Nuk do ketë asë një regjim statë që do të mund të ngjesh në formë reforme, dijen që mund të sitës mund të nështrojë të shëqë. Dhe këtu bëhet të gjithë handikapi i subjektit të emruar për të shpallur një reformë nga një shtetë, një afton të shumë reformat e partikularë, kryeministri, pjesëmarrës, shefi, një ekzekutiv, formë partikularë, të një shtetit të caktuar, të i kohë të caktuar, formë partikularë, përcaktojnë një tip që ka një dije partikularë, se vjen nga Anglia, si artikues të një komisioni që është formë partikularë, me ca njerëz të caktuar nga zona private, zona publike, të tërë partikular. Gjithë ky shtet që bashkon partikular do të jetë përballë një ngjarje studentësh që është një universal singular. Dhe kjo do ishte një përballje e tipit plotësisht të huaj që nuk i referohet një akt dialektik ose sintetik. Këtu mendoj se mundet të jetë një zgjidhje të fundit që kur sa më dini jetë rëndësi ngjarjes. Ktu në këtë sens të mund të artikulojmë si konservatorisht, si njajtësisht, të themi që pikërisht ky vend është shpresa jonë që studenti mund të ngjarë. Studenti. Do të thotë universiteti dhe kaq si përfaqe, sa çdo subjekt studenti mund të jetë mundësi e shëqisë. Po këtu s'kam asë diplomë, asë një lojë partikularit vlerësurës, parodën të një. Dhe një gjithë vogël, sepse më përqeve shumë uvidhja, një arindit në dhile me detyrimi që kishin, që të fillojnë nga anë atje dhe të vendë studimet që do vini nga ekonomia, ajo e shumë vitë masterit që duhet të kualifikojë 30 vjetë eksperiencë,
duhet filluar kjo dhe këtë mund ta bëni pikërisht ekonomistët. Mund ta mendoni sepse është një krim i madh i natyrës kombëtare, në fakt se humbi shumë kohë. Po shoh papi që ishte. Po vazhdoj. Po vazhdoj. Uaj, po vazhdoj dhe jo ti. Ishte një shpikje shumë e madhe që të humbim në kontabilitetin kolektiv dhe kombëtar 30 vjetë eksperiencë të infermieri dhe të zvëndësoni me dija rastësore të diplomuar të çdo lloj studenti. Dhe kjo ishte për infermierin, ishte për mësuesin në disa forma, ashtu si ka qenë për juristin, do të si të zhvillojmë të gjitha eksperiencat personale, profesionale, që janë vërtet bagazhi kombëtar, të cilat e duhet të referohej sipas formës shteti, në raste, në rastësi absolute të vënies diplomës që është një 5 vjeçar arbitrar ose 3 vjeçar arbitrar i dijes provuar qoftë në formë private, në qoftë në formë kurs trejnimi, do të e kemi vënë i jetën profesionale dhe fizike të shpirtit njerëzor në dy shifra. Do të nuk ishte thjesht fakti merrni dhe nga diplomë që është ajo dije e kualifikimit bashkëpunëshëm që e ka shpjeguar Fernandini, por këtu kishim bënë me mohimin e rangut katër të historisë se jetë në fizike dhe kumëtore një mësues matematike 30 vjetë që e di vërtet matematike ti kërkohet të marrë një master kur sot studenti matematikës e fakultet shkencave futet në mesatare 7 a i atere është futur në mesatare 9.8 ky sot nuk kupton asgjë dhe me një master dhe është i presupozuar, i kualifikuar shumë të tepër se ai njëri që është mjeshtri matematikës së gjimnazit do thotë se dijes përgjithshme. Do të krimi ka marrë më shumë, po në vend që të shtrezojmë të ngjarje me studentit, kemi filluar të shtrezojmë fizikën e njëri. Shtetit të bërë. Vajrën dhe më fali. Vetëm po të tëmë që kjo që po do të një është fillimi një ngjarje, kur pa të fillu bombardimi të Kosovë, një të pysin ma shumë që ka të rejë, dhe mund të asha të gjëtë rejë, apo filloj bombardimi luft ka të pasë gjithë modë. Shri ka rënë gjithë modë, s'ko bëjnë gjarë, po që studentët të mlirën voletaresh për forë për universitet, kës ka shkishtë ndonë të njëherë. Kështu që kjo është kërtej gjarë e rejë, kjo është jatë vjetë. Uroj të bashkoj gjarë, në rëkullime me vetë, jo për kjeshtë për të parur të mirë pashë të ndërë, të falë të ne po vazhdojmë. Edhe pse profesor Olti Rrugullati i Fakultetit të Ekonomisë nuk është sot këtu, edhe ishte ligjues i radhës për temën e lidhje me reformimin e arsimitar dhe indikatorët që duhen pasur parasysh në terma si ekonomik, financiar, po edhe me gjëra të ndryshimit e universitetit për reformimin e sistemit. Me gjitha të, ne ja vlen të bëjmë parashtrimin e qeshtje se edhe pse ndoshta nuk kemi që tu është personin që përgjigjet, pra për shtë e rëndësisht parashtrimi qeshtjes edhe i pytjes së vjetë të hapur për diskutim. Nëse të ndojmë për një për një loj pasyre për bledhë të aktualitetin në arsimin e lartë, do shohim se kemi disa gjendje paralele cilat jë dëmës dëshmërisht kanë kontakt me njëra tjetër. Kemi gjendje në studentit universitet, kemi gjendje në universitetit, gjendje në tregut edhe atë të shtetit, si disa prej situar gjendje në paralele. Për shembul, mendoni gjendjen që pasurohet draft reformen edhe draft reforma shembul shumë i mirë për të artikuluar, të më thënë për të dhenë, si tu është për të konkretizuar një pjesë madhe problematikave me dhe tonë. Mendoni gjendjen që pasurohet draft reform për reformimin e arsimit lartë, ku premisa bazë për reformimin e arsimit për më shumë se 10 vitet e ardhshme është që edhe konstaton do të thënë që shteti e ka të pamundur financimin e universiteteve publike si pas standardeve europiane të paktën edhe për 10 vitet e tjera të ardhshme. Do të thënë kjo është situar premisa për nga njësët reformimi arsimit lartë si pas draft reformës. Ama në të njëjtën kohë ekziston edhe një gjendje tjetër paralele që nuk është e përfshirë fare për shembull. Ajo studentit në konvikte shqiptare me mungesë totale të kushteve bazike të jetesës dhe me kosto jetese që të një në rritje.
Sipas llogaritjeve tona, sot kosta e mesatare për një student që banon në konvikt, për kur zgjatin prej 10 vite për 10 muajsh për vit akademik, e kemi, do me thënë, kosta e nxjerr nga eksperiencat dhe rëfimet tona si qytet studenti, si në takimet mes nesh, në përtrueza, ka dalë që është 4.7 milion lek të vjetra në vit. Ku futen shpenzimet për ushqime, veshmbathje, tarifa konvikti, tarif shkolle, libra, fotokopje printime, internet, telefon, kurse, domosdoshme, detergent dhe asnjë produkt luksi përveç se një kafe në ditë që kemi llogaritë. Do të thënë kushtet e jetesës janë si më poshtë, tani do të thotë për te kostos që është kjo naq në llogaritë tona që kemi mbledhur gjatë këtyre muajve. Kushtet aktuale të jetesës në bazë të një eksperiencë të një trefimit një studenti tek Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, është se në konviktet aktuale publike, si thua, edhe pse një pjesë e tyre po privatizohen me aksion, po ndalen me aksione, po kthehen, si thua, në ndërmarrje mes ndërmarrjeve të tjera private. Në konviktet aktuale, të ashtu quajtura publike, nuk jetohet, as nuk studiohet, po thjesht ndjetohet. Për shembull, te godinat e femrave tek konviktet afër Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit, jetojnë dhe studiojnë 4 dhe 6 persona në një dhomë si përfaqe prej 6 metra katrorësh për se cilin dhe paguajnë 20.000 lek të reja në muaj për student, që do të thotë 160 dhe 220.000 lek të vjetra për dhomë në muaj. Ajo që dalohet shumë lehtë me llogaritje shumë të thjeshtë, do të thënë, është se qeraja për njërësi si përfaqeje është më shtrejtë edhe se në zonën më shtrejtë të Tiranës në atë të Irzbëtë. Por akoma më qesharak është fakti se edhe bunkerët e ndërtuar gjatë diktaturës, edhe në falje se arrova ta shtoj kjo është citimi i studentit që ka bërë këtë trafimin. Akoma më qesharak, thot studenti, është fakti se edhe bunkerët e ndërtuar gjatë diktaturës, që supozoi të përdoreshin vetëm në raste lufte, kanë qenë projektuar me një sipërfaqe më të madhe për njëri. Gjatë dimrit në konflikt në ushtrohen kontrole rrufeje dhe konfiskohen grosit elektrik. E vetë nga mënyrë që të mos vdesësh nga i ftohti është që të korruptosh kujdestaren. Nuk ju lejohet studentëve as të gatuajnë në dhoma në mënyrë që të shfrenzojnë parat tek mensa të cilat po i ngjiten, po dashin një sulm frontal edhe godinave publike mensa private. Do të thënë, as nuk lejohet gatuajnë brenda. Tani kanë arritur deri në atë pikë sa kaputen edhe telat e rrobave në përtritare në mënyrë që askush të mos i lajë rrobat vetë. Këtu kemi parasysh larjen e rrobave me dorë një pjesë të madhe, se nuk ka as lavatriçe. Në mënyrë që të paguajnë, domethënë të bëjnë shërbimet e nevojshme tek lavanderitë që janë afër konvikteve. Për ne si studentë, edhe e tham, e citova edhe këtë cituash edhe rrëfim të studentit, është shumë e rëndësishme se për ne si studentë, indikator bazë për reformimin e arsimit të lartë, duhet të jenë kushtet e jetesës edhe kushtet e studimit të studentëve. Vërtet flasim që universiteti si thua është banesa universalit, pa ma duhet ta kuptojmë në mënyrë që studenti me të vërtet me arrecime stabilizimin apo destabilizimin e dijes, duhet i ketë disa kushte caktuara të siguruara biologjike që dijet i qliruar mjaftushëm që merret me dijen edhe në universitetin. Edhe në kushtet aktuale, do më thënë, është shumë e vështirë të vendosh një student i cili vjen seriosisht në shkollë edhe merret si me idenë e Platonit, si me formën e Aristotelit, si me vullnetin e përgjithshëm të Rousseauit, edhe kështu me radhë. Këtë të dashëm si pasqyrë për të nëse si produkti të rezave tona gjatë tyre 2 muajve, ka qenë se një eksperiencë e tillë jetësore studenti duhet jetë indikator qendror për reformimin e arsimit të lartë, qëse të ketë një reformim serios të arsimit të lartë. Tani mund të kalojmë tek pjesa e fundit nga panelistët, sikur tash për të përgjigjur dhe editoria së një prej studenteve dhe aktivisteve të kësaj nisë në shtyrë 2 muajve për universitetin. Njësë parë për universitetin ka njësë të ndoshta shumica nga këtu edhe e tim, si tentative studentëve për të formësuar universitetin si pas dëshirave, kërkesave dhe vizionit tyre. Deri me tani si pjesë e nismës janë organizuar 5 kryeza mbijetjen e universitetit dhe 8 takime tjera me studentë dhe pedagogë nga fakultetet ndryshme edhe në fakultetet ndryshme, duke përfshirë këtu edhe 2 takime me studentë dhe qytet studenti.
Në kushtet e Shqipërisë, një besnikëria e tillë që i bëjnë një, domethënë, besnikëria për universitetin për më shumë se 2 muajsh është treguesi i parë i cili e ndan nismën nga situash ai përgjithshmëria jon në tradhtinë edhe mungesën e besimit që ju bëjmë si besimeve tona, si ju kauzave tona të rëndësishme që i mësojmë si tillë. Po ashtu fakti i një akti kolektiv shoqëror të studentëve për një kohë kaq të gjatë bën ndarje me përgjithshmërinë e studentit, ku aktivitetet shoqërore edhe këtu po citoj një paralelizëm të një studenti e të historisë, kur thotë se aktivitetet shoqërore aktuale të studentëve janë pak më shumë si jetesa në një shtet rrëfim, ku nuk lejohet, si thua, formalisht e juridikisht shoqërimi i më shumë se 2 personave publikisht. Për shembull, këtë kam paralelizme shumë interesant kur të mendoni se si vendoset për shembull mbledhja studentëve në një kafe ku janë të atomizuar grupet shoqërore në mënyrë të tillë, e për shembull qyteti studentit nuk ka as aktivitet shoqëror kolektiv të studentëve që të organizohet bashkërisht për tek kësaj private së marrëdhënieve tona individuale. Pyetja që shtrohet për Vitorin është se si mund të interpretohet nisma për universitetin dhe çfarë potenciale ka kjo nisëm për të ardhmen. Kush është roli i studentit në universitet nga perspektiva studentëve të nismës? Kush është roli i këtij studenti ose si thua këtij modeli të ri të studentit? Po marrëdhënia student pedagog si shihet ose si rikonfigurohet dhe si ndryshohet nga perspektiva e kësaj nisme? Dhe pyetja fundit për sa i përket aktiviteteve sipër përmendëm shoqërore, atyre jashtë mësimore, si thua, ekstrakurrikulare, çfarë të reja sjell nisma në lidhje me jetën e studentit? Për të klasës së mësimit. Faleminderit Fali. Po, unë do doja ta nisja me Benjaminin, me njësi të Benjaminit, jeta e studentit, ku e trajton studentin si ajo pararoja, si ajo rezistenca kundrejt rreziqeve që i ka nëse vetë universitetin. Pra, studenti nuk e shef universitetin thjesht si instrument, po e shef në marrëdhënie dashurie dhe erotike me dijen, në një marrëdhënie krijuese me pedagogun. Kjo është tryeza e pestë dhe tryeza e pestë ku diskutohet mbi idenë e universitetit dhe tryeza e 13 si takim mes pedagogëve dhe studentëve. Ky është fakt që në momentin që studentët dhe pedagogët mblidhen punëtarisht për të diskutuar mbi idenë e universitetit, që në këtë moment nuk mund të themi që pedagogu është i plotfuqishmi edhe studenti është ai i nënshtruari. Që në këtë moment pedagogët dhe studentët janë të barabartë dhe kjo barazim ndërmjet tyre ndërtohet tek respekti reciprok ndërmjet pedagogut dhe studentit dhe qëllimi që kanë pedagogu dhe studenti, të përçimi dhe zhvillimi i dijes për më tej. Sepse studenti është ai i cili e banon universitetin. Jo studenti i cili hyn në një godinë në një betonizim me dy dyer që hyn nga njëra derë dhe del nga dera tjetër i rrjedhur edhe thjesht me një pjesë të bardhë të boshe që lexon diplomë. Por kjo që të zhvillohet domethënë kjo hapësirë, studentit duhet të krijojnë sa më shumë tryeza. Kjo xhiro e tryezave duhet të vazhdojë akoma dhe më tepër. Në lidhje me zhvillimet apo me këto tryeza të cilat janë zhvilluar deri më tash, nuk është dëgjuar në asnjë moment zëri i një prej anëtarëve të Këshillit Studentor. Këshilli studentor në fakultete është thjesht inekzistent. Na shëndruar në formën e një fantazme, ku kjo fantazme shfaqet vetëm për të na informuar për udhëtime dhe për parti dhe alarmohesh nga kjo fantazme, kur bëhen këto prezantime të këtyre ahengjeve, në qoftë se mund ta them, dhe nga ana tjetër diskutohet për barën që do të na shkaktojë kjo draft reform. Ndaj, Këshilli studentor do një reformim si nga si strukturë, por edhe si mekanizëm. Pasi vetë Këshilli studentor nuk ka arritur dot që të bëjë këto aktivitete shoqërore apo aktivitete studentore që i kanë marrë vetë për si për studentët që të vetë organizojnë këto aktivitete. Nisma, nga perspektiva nismës për universiteti, janë zhvilluar dy takime të qytet studenti, ku studentët diskutonin ndërmjet tyre dhe alarmoheshin, do të them nga probleme që ishin të vetëdijshëm, nga problematika që hatën me përditshmërinë e tyre dhe nuk arrinin dot të jepin zgjidhje sepse jeta, përditshmëria e tyre i ka kufizuar në atë formë që para ditë të shkojnë në shkollë, mbas ditë të shkojnë në punë, për arsye sepse familjet e tyre nuk arrinin dot që t'i mbajnë gjithë shpenzimet, domethënë t'i mbulojnë gjithë shpenzimet e studentit.
Për puna e arsia, s'kush nuk pyet në lidhje me këto problematika që ha studenti në përditshmërinë e tij, apo me rritjen e tarifës nëpër vonë vite, tarifa është 450.000 lekë. Synohet nga vitin në vit që kjo tarifë më falje të rritet, ndërkohë që nuk bëhet asnjë rregullim dhe asnjë investim mbi ato godina. Aq më tepër pastaj kur flitet për draftin e reformës arsimore, ky draft nuk merr parasysh as pak këto kushtet aktuale në të cilat jeton studenti. Ndoshta sepse nuk janë zhvilluar këto takime, nuk janë zhvilluar këto bashkëbisedime ndërmjet studentëve apo kjo lloj komuniteti. Studentët kanë qenë edhe për pjesën e mendave. Në mes të sotme kësaj dite nuk ka një mendë shëtërore, ku ti të vesh edhe të ndihesh rehat, apo pagesa që ti të bësh atje diet e përshtatshme me vetë realitetin ku ne jetojmë. Në qoftë se ti shkon në një mendë minimalisht, ajo që do paguash do jetë edhe 3.000 lekë. Pra gjendja aktuale, përthyrësit problematika që ha studenti në jetën aktuale e bëjnë atë që ta kufizojnë, si nga ana akademike, por edhe në mendimin apo edhe në perceptimin e vetë realitetit. Ashtu të përmë pas të mendoj për dijen apo ta konsideroj dijen si ushqimin e vetë. Ndaj e më shojë dhe me thëmë më te për kësaj rrugëtimi dhe kësaj gjiros nismës për universitetin të këtyre të vezave. Sepse vetëm në përmjet kësaj pyri të hapullit, në përmjet të bashkëbisedimi që kemi arritur të krijojmë të njëtë njëri tjetri, kemi arritur që deri në atë pikës ato të veza, përveç se të kalojnë nga fakultetin në fakultet, të krijojnë këtë komunitet dhe këta afrimitet ndërmjet studentëve ku të diskutojnë në lidhje me problematika që këta vetë studentë hasin në përditshmërinë e tyre. Dua të informoj që nesër është një kalim, jo vetëm të fakultetet e qytetit e Tiranës, por nesër kalim edhe një qytetit të tjera. Nesër do zhvillohet një tryez tjetër në Durrës, ku ka qenë vetë insistimi dhe vetë angazhimi studentëve nga Durrës, të cilët e kërkojnë të tryez, domethënë që të vetë paraqite. Pra, kjo nuk kupton që jeta universitare duhet të organizohet jashtë klasave, jashtë këtyre mureve, jashtë këtyre betoneve, ku do diskutohet mbi publike, mes pedagogëve dhe studentëve. Ndër aspektet që ja vlen për të shtuar më interesante nga organizimi i tryezave, se si mundet me u prodhui lloji si thua, ndoshta jo përballje dialektike, nëse mund ta përdor terma evazive, gjuhën që përdori profesor Elvisi. Ndoshta, domethënë, produkti i tryezave ka qenë ndoshta jo një përballje dialektike me një arnim nga jashtë, por ka qenë prodhimi i tres nga brenda. Për shembull, një ide u hodh vetëm sot për një organizim tryezës së Tiranës, nga Elvisi, për të marrë për shembull me çështjen se çfarë do thotë ti është konservator sot, edhe a është ndoshta sot pozicioni më revolucionar ai që është konservator. Tryeza të tilla sa u lajmëruan njerëz që do organizohet ditën e nesër. Janë hedhur jashtëzakonisht shumë ide për organizime, jashtëzakonisht shumë interesante për jetën vetë universitare. Për shembull, imagjinoni që Fakulteti i Historisë bëj një tryezë për historinë e Universitetit të Shqipërisë, e të merre si thuaç edhe me atë origjinën e universitetit, edhe jo thjesht ta fillojë historinë me 1957. Në Fakultetin e Gjeologjisë është edhe ideja për shembull për organizime të tryezave ku trajtohet problematika e lidhjes Fakultetit të Gjeologjisë me ekonominë aktuale, e dalin profesorët për shembull edhe studentët e thonë se si ka një shkurtje të jashtëzakonshme mes fakultetit edhe Universitetit Politeknik për shembull të Tiranës po ta përgjigjësojnë, edhe modelit ekonomik aktual që ndiqet. E njëjta problematika dalë për shembull nga Fakulteti i Inxhinierisë ndërtimit. Edhe e mira dhe e bukur do të thënë këtyre tryezave është se vazhdimisht duan të prodhojnë teren, edhe jo vetëm për të marrë në pozicion si thua shumë arniku nga jashtë, por për prodhu nga vetë fuqia edhe idetë e dëshirat e vetës si thua shumë këti loj organizimit.